Del Taulant Balla dhe thotë: pyesni ChatGPT-në, thotë, s'ka ndodhur ndonjëherë. Po unë prapë, thotë Taulant Balla, nuk flas keq për gjykatësit dhe për prokurorët, s'ia mban Taulantit. E keni të kotë. Ky është një ndryshim historik. E dëgjoj shpesh këtë deputetin që për t'u bërë interesant për rrjetin e tij social, bërtet dhe kujton se është interesant edhe kur ia fut kot. Ti, kur të përmendësh emrin tim, laj gojën, po bëj gargarë, bëje gargarën me ujë të kripur Vlore, se po u pendua Lul Basha, do tregojë se sa para i ke dhënë për të marrë mandatin në 2017. Kaq ti. Dakord?